Și de la aici în tot așa. Uiteți, uiteți. Uiteți, e ca cu ești nouă. Mă să din legă pe E, Ortiz. Canto pa na porcepa se mani po. Ono la gute po chape. Po vosimo ja to rezite. Ono ni dia. Si mi un vez. Ono ni dia po chape. Po chape. Gute pa ja ti. E ai ki mo ja znaje. Je. Shifa funcion. Shifa ne, shifa ne. Topi, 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 topi. Ai dhe o zhurët nërë! Ba, tu o! Ti e ti ka pushe, ka pushe! Ok! Kapi si zi! Po të se, që ndo një pesë më një mërë të u! Unë me! Shiba të me, shiba të! Jo, Lola, jo! Jo! Se do prishën! A të shetë ojtë! Po qave, ke i gjallë, po qave! Surë! Po qave, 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 Tu, Știu! O cum pa și pe seamă! Și vă dăm, și vă dăm, și bun! O, bun, ia, ia, ia! O, cred că ești nucleat pe cap! Nucleat pe cap! O, o, bun, da! Ce mani, știu mani, știu mani! A pus! Eu ce tu ai trebuie, O Flor, ce ai tu camera? Haide ti. Mi-e camera. Tec, tec, tec. Lola. Cap să zil. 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 Se cabe, capul de la capul cel. Haide. Păi ei vreau să-mi dau. Îmi stai ca ta, mă. A peste. Păi să mă rog, ce cât jui, ce cât, ce mi cât. Ce mui mea, pe mă să ne. O, nu, nu mă să știi. Păi ii, pe mă să ne, ii. Păi și de ce ai de patru ieși, băi. Hop, hop, tii. Hop, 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 Hai! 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 H
Aí, Dias, desce pra dentro, aqui, vem! Vai, caralho, de portão! Vai, tudo, meu Deus! Vamos pegar, Dias! Espera esse lolo, sai de fora. Vai, meu, vai! Vai, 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 tudo bem, break! O rato, ó, Dias! Acho que está na rádio. Fala, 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 fala. Eu não sei, Mika, se eu não sei o que ele disse. Pish, pussy, o Mark. Pussy, o Mark. Drit bar, mas pache. Se keni prish gjithë, se jena kata zera. Ja, shi se qaga. Se keni humbur. Nuk keni humbur. Kemi shife. Se keni prish gjithë. E, rrullë, se ka fini të pruni. Jesë, mos gjoj forti. Më shonjë jemi jeskit. Do ta çaj kafën tu, jo që? Do ta çaj kafën? Tërbo! Tërbo! Gjuj! Jo kizme! Humca! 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 Humca jeni! 4-0! Humca! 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 As branch, as branch. Por ia un zim na koma. Nuk kam loje kjo. Hagni këtë sana. Jam sakatu. Që se punon. Se diça. Albios e 10 herë si për kombe të mia. Pa shish se do dit ke ai. Do të mbroj. I ka dhënë për pjesë. O ti pse e ke atyra? Ki ti atë i ka dhënë. Ky e la pasën zon gjys. Unë më na topa e kam pritur të tia me ushtarake. E kujdes kur vet. Okej, no i për zot të sum kanë dhënë nerva ata. Sta va, drejt Instagramit? Sta va. Çe koma kthi 45-a, 10 herë ka shikë. Mirë. Kan zikon. Urt. Wow. O, Alba, shëfti ku i dhe kom ka? Ishte vunër, Bios. Do të denoncoj. Hajda. Jo, sot, për dhe 10 dita po shumë gjujtë. Kalaja të bi për të. Po pështë i këtë jemë, la? Po pështë i lola, më vla, nuk mle me mbrojtë. O, të vizë. A i hikën ti që moj mrapa. Po ti s'mle me më shtë. Për najtë dhe mhec mas ati. Po ja, tu i, po ti pëse më shtë. Më shtë i lirë, o, të vizë. Ti më shtë i mu. Jo, jo, e di qa me një. Me ato ja shtë i këtë ju keni prishur gjithë. E di ku si shtu. Mira. Jo. Jo, Mira, jo, je veti. Unë jam unë, ha? Unë jam. Mos e leni po e në të pojtë. Kjo ka lasë. E këm pa më kome ka shpi. E dhe Vlora e ka shpi më kome. E dhe Vlora e ka shpi më kome. E dhe Qapja i shtu me kome. Unë e Vlora e në pojtë. Qo, qo. Qa të u më dhe. Na, lini do marim.